të mirë se erdhët dhe trokit me shije në pjesën e kuzhinës, aty ku zotë është Shef Brenton. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, mirë mbrëma. Pra, si zotë i shpis, kam zjedhë i pjatë shumë shishme sot. Është një pjatë qefi, shoqërohet me pjen ti me freskuese e birë. Pja jo të freskuese analkoholike birë. Analkoholike birë, që është për gjitha moshët. Po, së ke dhe birë analkoholike në fakt. Birë parë koqë nuk e di sepse ekziston, por ka. Jo, ka gjëllet tjetë. Ka birë me limon, birë me pishë. Qa nuk ka me ginger, me qëfar të duash? Ka gjyra në futja kotë, po që gjithë si let jenë. Sot kemi brinjë, mund zhjeni, kam zhjelë brinjë gici, ke brinjë qingji. Pak rëndësika që jetë pjesë e brinjëve. Janë të mira, janë shumë shishme. Kemi salcë barbecue, kemi mjaltë, kemi limon, avokado. Edhe ka salisa turshi. Turshi ti kam, janë dishka ekstra që mund t'i keni, mund t'i keni. Okej, shojmë e cetën e ekran për pjatën e sotme dhe vazhdojmë nga puna. Atere, ku e kemi recetën? Pajdash e gici në salcë barbecue dhe mjaltë për 2 persona, ju duen 400 gram pajdash, 100 ml salcë barbecue, 10 gram mjaltë, një avokado, një limon, kosta totale gjithë pjatës, me gjithë se nuk është e prente, pak më e shtrenë se sa ditit e tjera, 700 lek të reja ose 7000 të vjetra. Dhe nëse nuk mundeni që ta merë një shënim tani, keni pjesën tjetër, ku ne shkojmë të degustimi unë dhe Ermali, aty e lancojmë recetën sërish, kështu që mund të merë një shënim dhe aty ose nëse hum një puntatën e keni diku pas orës 15 në YouTube. Atërë, fillojmë, ty të kam lënë një avokado, ma kemë një avokado, që të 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 avokados? Tjeshtë të qërosh. Oke. Bëj kujdes. Ta në në dysh, është problem jo? Jo, është problem. Oke. Kalujmë në marinim mishin, që tani, dhe do merim pak më vonë. Kri piper, si që është. Shtypë një pak. Sa mire kam da. Fini nga kraut tjetër. Të lutem. Kur ta pastroni, lërë një pak dhjam, sepse bëtë shumë i shishëm të pjesa e tiganit, kur s'puqet, bëtë krokante. E disë, ku nuk ka lezit fare, kur ja heshin gjithë dhjamin. Duhet, sepse është ka jo ka shie. Po, po dhem shumë. Po. Oke, me kripën një për një mirë. Se pas taj vendos një bark, rris një kolesterolin një gjakë, dhe rris një edhe rezicet për tjurën një infart. Kështu që ne nuk e duam. Për pjesën tjetër që kam betur në pjatë, kalujmë pjesën dancore. Mos talëm të i gjithëm. Kalujmë pjesën dancore dhe i lejmë që mishit të thithi kripën dhe piperin. Kjo avokado im pëse shërben në këtë pjatë, apo si shëqërues? Shuh, për dekor. Për dekor? Jo, jo. Më po përgjist të punë që kërë në fund tjetë dekor? Jo, shëstohet si shije që është shumë e mirë avokado, dhe shtojnë të pjesa me pjesën që balancoj mishin, shijen e forë që do kejtë nga sajtë dhe barbecues. Marim limonin, një rende, nga duhet të nëzirin pjesën e rëkurës. Uj, ju a e shpet brenta se më sdo në njësi herë në parë. Ja, ja, nuk ndodhë. Okej. Ja kemi marrë dore. Kjo pjata që ti thej që nuk është tradicionale e jona, është tradicionale ndë një vëndi tjetër, si është puna? Zagonisht, kjo pjatë shërbet në Amerikë. Përdorin të sobëza më dhaja, ose si që është e gjitha. Unë e kam prerë në brinjë që ta kemi më të letë të gatuajmë. Por Amerikanët e përdorin gjithë si që është pjesë madhe, copë si që është, dhe vinë në zgarë për 6 orë. 6 orë? E temperaturë të ullët, po. Ndërko që jo s'kuqet dhe të mosët. Vinë si e shumë, shumë të mirë, po që nuk besoj se ka ndo një shqiptar që do presi 6 orë për dëmërë. Jo, valajnë, nuk presi ma shë. Êshtë gjëqifi. Pak po e sigurt. Êshtë me dërshirë, kush është apasionuar në basë? Me sa po të fillojmë të mendojmë që kemi mish, e duam për maksimumi një orë. Sa marim veshë kemi mish sot? Nuk pret njeri 6 orë. Marim pjesën e limonit. Kalim dorën. Oke, ja dollam duket. Bëni kujdes. A, ja dolla, pas kam një dytë vogla. Pastrojmë durët? No, mos me ikë! Që ka? Ishte shumë i rëshkitë, shumë dhe më ranë në tavolinë një moment. Gjaj që ndodhin jam. Thashtë me iku para, po atë në tavolinë nuk ka problem. Breton, bërë e pak baleti? Bërë pak balet, dhe kam fiksime dhe baletin. Do ishe bërë ti një balerinë, nësës do ishe bërë kushë një. Ja, së është se jam... Po pse të dhënë ati ke? Nuk është se jam në tip të ati, dhe është pak dhe në baleti jo i erë. Okej, pas të në talirën. Këtë dhënë ati ke, këtë cak shtu, pa djeshka, ca i qërë që i bërë një. Po dhënë a jërë që të bëjmë. Marim limonin që kemë në kam betur, e prejmë gjysë, shtrydhim. Ndërko, ti e hoqë talirën, e? Më thuaj, e hoqë talirën. Mund të kështë edhe prejrë avokado. Ua, pa tjetër, marim ti talirën tjetër, unë. E ma, okej, merët e tjetër. Vedem se duhet të heqë pak këtë
Nga... Bëj kujdes, lutem. Si më kemë shuar ti pra kështu? Po. E hoqa. Iku. Me pak dhunë, po iku. Po ndryshe nuk del. Okej, okay, shtrydhim limonin mirë. Po fisim për përthamen me avokados nga fika. Atëherë, limonin atë duhet për pjesën e një mini shuarje, po themi, të tiganit, kur kemi hedhur gjithë ingredientet jetë në skuqen më të fortë, siç e kemi thënë, kur bëjmë mish, duhet të jetë temperatura maksimale në tigan, kështu që po e ngrim që tani. Tani, avokadon si do që të apres? Në kubik të vegjër? Në kubik do ishte mirë. Në kubik? Do shkote më shumë në kubik sot. Okej. Okay. Duhet qenë që bëjnë të kemi gjata në kubik. Kubik it is... Jo shumë të vegjër? Jo, jo, jo okay. Shumë vegjër. Pra kemi prerë avokadon në 4 pjesë. Okej. Okay. E tani në kubik. Marim, heqim pjesën e luangut limonit. Do të kemi kujdes pjesën e farave. Nuk na duhen farat, që që... Shefi, jemi okej okay, kaq? Po, shumë mirë. Mirë. Ok, kemi gati edhe pjesën limonit. Sa shef kam kur të ndimoj? Te një tas, po duhet të shi. Duhet ndimoj njerëzit në vështirësi. Heqim pak nga mjalti, nuk na duhet gjithë këtë mjalt. Okay. Shtojmë nga salsa e barbekjus. Diku tek, po themi... Kam për shtypun një... që do dali pak e ëmbël si, si pjata, apo jo brendë? Do dali pak, po e shpyrja... Ke edhe salsa në barbekjus që nuk është salsa me kripur në botë, është jo, pak fare jo, është. Ëmbël. Bëjmë mixin mes mjaltit dhe salsës barbekjus, për zje mirë. Nëse do ishin brinë shingjit do shkonin edhe ato shumë me mjaltin. Yes. Kjo është një salsë që përdoret, po themi mund ta përdorni edhe për pjesë tjera të mishit. Mjafto që të jetë një pjesë që t'japi i krokante, të jetë më thjeshtë shumë trash. Është salsë universale për mish. Kështu që salsë me barbecue me mjalt, do shtojmë pak fare krip që të balancojmë pjesën e ëmbël me pjesën e kripur. Okej. Okay. Krip. Shumë pak, s'kemi hedhur shumë. Piper. Dhe limonin që kemi... Ka me ndova se do jashtonim një moment tjetër limonin. Jo, limoni do shkoj këtu tani. Sëra se rao që të muzikën më nuk e meritojmë. Kulmi shu i qëndrës. Përzim, salcën që kemi bërë me lëkurën e limonit, salcën barbecue, mjalt, krip, piper. Shumë e thjesht. Shumë e thjesht, ama ka... Përgjithisht nuk kemi në shpi lëshoj... vetëm salcën e barbecue. Okay, pra ne kemi, mund kemi salcën, po mund bëjmë do të miksimin deri në moment që nuk e kemi horizontin ose pjesën e ideve aty. Kjo është një salcë që do të lëshoj shumë aromën e vet. Në fakt e ka lëshuar që tani. Imagjino kur kalojmë tigan. Do fillojmë skuqen e mishit. Kjo do luhet mbrapa dhe t'rregojmë gjatë rrugës. Tani vajin do ta hedhim në tigan apo do bëjmë mishin jo, me vaj apo do jetë pa vaj fare, si do jetë në atë? Jo, do bëjmë vetëm tiganin. Tu do përdorim furçën që kemi. Heqim dhe këtë pjesën tjetër. Do t'i kemi dy të... Se t'i vendosim, a? Kjo do shkojmë mbas të kemi filluar në gjysë skuqe. Ah, okay. Do luhet mbrapa, jo që në fillim, sepse do japi një djegje shumë shpejt digjet. Aha. Kemi dhe dy thelpi hudhër që na shkojnë shumë mirë tek pjesa e tiganit. Po. Sa të nxehet tigani, mund të ançosh. Patjetër. Ato lojrat që unë sfitoj asnjëherë. Po se nuk të lejoj që të marrësh pjesë, jo se s'ke gjetur asnjëherë, se vë bas se ke gjetur ndonjë. E ka jo, e kam gjetë, po që një herë ja dy herë më duket. Po që ç'a them unë? Rall, po se s'ke mundur dhe që të marrësh pjesë. Mirë, ne nuk ta lejohet, ama ju lejohet ju me plot të drejtën tuaj në 069 92 92 646. Ju mund të telefononi në çdo moment edhe kur nuk e shihni numrin e ekran, do ta shihni tani të shfaqet këtu poshtë. Telefononi vetëm për të lënë të dhënat tuaja te ky numër, sepse kur të futeni në transmetim ju marrim ne dhe erët si shmë është ju të mos zini linjën e telefonit, sepse duhet që t'ju marrim, ndoshta edhe ju marrim nga momenti në moment kërë nuk e prisni. Atëherë, kemi 4 lora në dispozicion në quiz, kemi lojën e fjalëve, që do të thotë kemi një globë plot me alternativa dhe tërheqim një, ndoshta ku diu mund të jetë thjesht ose mund të jetë vështirë, por rregulli është që për 10 sekonda duhet ta jepni 7 fjalë me gërmat që janë tek letra. Kemi lojën e kutisë së zezë, aty ku ne fshijmë një objekt dhe ju keni të drejtë, le të themi, për të bërë 3 pyetje të cilat duhet të ndërtohen në mënyrë të tillë që ne t'i përgjigjemi vetëm me po ose jo, ose mund të zgjidhni të jepni direkt 3 emra për objektin që ndodhet në kutinë e zezë, ndoshta mund të qelloni, ndoshta jo, por ideja është edhe ta argëtohemi bashkë vetëm të fitoni. Kemi lojën e filmave dhe personazhin në puzzle, tani do të shohim në ekran 3 filma shqiptar, një film e kemi gjetur, është Pas gjurmëve, na duhen dy titujt e tjerë. Nëse keni një ide për këtë film që do të shihni, telefononi tek numri që shihni këtu poshtë. Vidi.
e flamurit. Dhe ne besën e kemi dhënë në flamur. Dita e flamurit që vetëm po afro pasomi. Ta ishi filmat shqiptar, pas zhurmëve tham që i kemi gjetur. Ta i do të shohim edhe personazhin në puzzle. Shohim atë vajzën bjonde, zonjën më sakt, sepse është zonjë, po i ka fëmijët e rritur, i ka sanet Kështu që... Okej, është një personalitet, një figurë publike, italiane. Ne nuk ne e ka thonë në profesionin, tamam, Ermali, se çfarë bën zonja. Por ka thënë që u përfshi në një skandal me një shqiptar, një pjesëtar i familjes së vet, dhe u bë goxha e madhe dhe në rrjetet sociale, kështu që mund të jetë një dhënë kjo. Mase. Mua në fakt më vjen edhe postimi dhe fjalët që kjo ka thënë, por nuk më vjen emri i zonjës. Rëndësi ka postimi, fjalë. Ta duhet emri këtij personazhi në puzzle edhe pas pak në quiz. Por mos u shqetësoni edhe nëse i gjeni këta personazhe që ne kemi këtu në pazë. Kemi një personazh tjetër, mos e vrisni mendjen, që do ta shohim vetëm në rast se ju gjeni këtë. Ne mos harroni luaj vetëm pas pak në quiz nga ora 12 deri në 12:30 kemi pjesën e parë dhe në 13:15 deri në 13:30 kemi pjesën e dytë. Okej, okay, rikthehemi tek pjesa e pjatës. Kemi turshit. I presim Paul, quhet prej Julien, dansore. Do të vinë pjesë pak si Sërgjat. Okay. Edhe një herë, e këtheni në ansore. Bëni kujdes. Këto të shkën në pjatë kështu si qanë, që që pëj lejmë këti. Mishin okay. E kemi vënë, ne nuk e luajmë për rreth një minutë e pak. Këtej ma kralë tjetër. Ta i një që të uke. Ashtë. Tani, momenti që e këthejmë te, fillojmë, ndërkohë që është në maksimum, ha? Zecia është maksimum. Marrim dy thëlpi të hudrës. Me zi po presim, duket shumë sikur do e pikturojmë. Ha, ashtu do e pikturojmë. Bëjmë make-up. Pak fare vajulliri. A të ndihmoj nga ana tjetër pastaj të bësh ti një anë unë janë? Se kam shumë qef. E bëjmë. Okay. Hajde. Pak fare lëng limoni për momentin. Oh, sot kjo aroma që po vjen e gjitha këtë nga unë. Më besoni kur ju them që edhe nëse nuk kam marr uria, këtë pjatë do të bëj që të marr uria. Marrim tani pjesën e salcës. Gjeni mirë. Oh, si duken, e ke parasysh që janë ca reklama, kështu që bën ai shefi. Ja, unë jam ai. Ti ai shefi. Unë jam ai, ai qerozi që pastron shpinë. Jo, nuk e ti ai. Okej, okay. Sigurohemi dhe kemi lyrë mirë. Kjo jep shumë shi e mishit përveç kripës. O, asë nuk e vënë në dyshim fare, shefi, që kjo jep shumë shi e mishit përveç kripës. Okej, okay, e lem që të marri mirë. Edhe hudra për taj që po ishto një aromë tjetër. Atër, të marri një tasë në 2 minuta. Merre, dhe gjo, a mund të kemë unë 3 dhe e marri një? Ose urdhe ja të dyve nga një dhe unë marrë dy. Ose unë dy ti një e marri një. Po sigur ta lëmë Ermalin pa gjë fare. Po sigur ta lëmë Ermalin pa gjë fare. Më mirë gjë e fundit. Si thua, unë marr treti merr një. Po ti lejt si ka ti. Unë marr treti merr një. Marrim avokadon. E marrim. Vaj ulliri. Që të da bëjmë si pas të tani, që të bëjmë? Jo, këtu si që është. Se po pas për një moment që të vëse duar të thashtë dhe shtypi jo. Tani, dhe i bëj si krem. Piper. Krip. Pak të limonit, të shtojnë gjë? Pak limon. Se bën shumë të mirë, jo për gjë. A, oh, sa e freskët okay. Duhet tani. Fara suzami. Një mini salat. Por vetëm me avokado. Përzihem. Shefi, a ti ktheu nga ana tjetër këto? Kthej në ansore. Në ansore? Po. Okej. Okay. Okej. Okay. Kemi gati dhe avokado. Lajmë duart, ndërkohë që Sara ma sështë aty. I ktheva. Bravo. Janë kaq të mira. Yes, ja vlen. Po. Ndërkohë, nuk do i... Shëndroj pak larkë si këtë tymi, ky avë, tymi në nuk do i luem akoma. Do punën e vetë. Do bëjmë, bëm skuqen e një faqe. Luem pjesën tjetër që është nga lartë. I këthujem në ansore. Do këthujem dhe në ansore në tjetër. Moment që do këthujem faqen e fundit e tje ku e në luem. Atër do bëjmë dhe luem e fundit finale. Okay. Ora, mund të marrë një avokado të.
duken të mira. Provojo. Sigurisht ta provoj për krip. Mhm. Jo për ndonjë gjë tjetër. E di, se vetë sutim. Jo se kam nep. Shumë pra se jep tash ima si kemi bërë një skuqe të mirë, që do dhe jep një sy akoma më të bukur. Pjesa e dash tash po zëvendësojmë zgarën. Po. Asa 1 2 3 sa morë? Mora një copë avokado edhe një copë kastravec. Okej. Pim tash nga krau ku kemi bërë me mjalt. Mhm. Okej. Ka një momenti që lyem edhe pjesën tjetër. Po. Por para sa ta lyem, prapshuarja. O zot, çfarë arome këtu nuk do, nuk mund të rrim më së shumti. Okej. Tu do jemi më delikat sepse kemi marrë një dorë nga më përpara. Thjesht. Sa e prekim pak me furç. Po. Po pjesën tjetër të stacit që mbetet të brenda kështu bëjmë, pse nuk hedhim me tigan? Po bëhet shumë e fortë, bëhet shumë e fortë. Bëhet shumë e fortë. Marr një lugë. Gjalp. Që nuk mungon asnjëherë dhe ne jemi shumë mirënjohës për këtë brendtonit. Duhet të jetë gjalp i freskët. Mos ta digjet pudra Brenton apo është thjesht ngjyra aq salca që është pak sa e djegur ajo vetë. Këtë pjesën e errët që jepet këtu. Por pos pjesës që është krokante dhe është bërë si e karbonizuar pjesa e mishit që është shumë e shijshme. E bën dhe pjesa e salcës. Kështu që prandaj nuk është djegur. Jo, prandaj nuk e hodha që në fillim, e hedh momentin e dur që të marrë skuqen edhe brenda po edhe nga jashtë. Ndërkohë, siç e dim tani me gjalpin. Po. Unë përdorim, okay, po përdorim këtë lugun këtu. Kujdesemi. Po, zot i madh. Do ha dhe një avokado tjetër. Shef këtë avokado ka krau tjetër. E, ka shumë lidhje, kupto. Do bëj diet. Duhet kujt. Ta shi gjete me bëj dietin. Në ver. Po përpiqem shumë. Në ver gjete të bësh dietë. Po pse çka ka? Si më çka? Ku bëhet dietë në ver? Tani më duhet bar ku shesh, po nuk duhet. Në ver kap nepsi më keq. Timer ve 7 bluzë, nuk duket asnjë gjë. Në ver kap nepsi më keq. Për mua funksionon e kundërt, asë në ver nuk më hahet fare, oh. Si më rëndohesh, plas vape. Kurse në dimër ja toleron pak vete se fshe dhe me ato hudit. Po, normale, veç kështu. Ato, si qënë ato? Qënë ato? Me jeans, që majnë kështë atë zonë. Qënë ato, më? Ha me më... Qënë ato? Spo më delë të shi, leje. Zdel, zdel. Ato me jeans, thot. Majnë pak ujtë? Kominoshe. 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 Po me, unë nuk vesh ashtu. Pak fare ujë kemi edhur, diku tek 2 lugë. E zbut pak ujë. Pa që farë aromë, o brendë që nga përretin e sot. Mirë ne që të aprovojmë, po këta tjere që me të më pak krip sipër. Piper. Të shi i funit do qau qesh. Tamam. Përdorim lëngu që kemi këtu. Është bërë si tip kremi të shi që fillo dhe reduktohet. Rëk salce. Prej gjalpit besoj. Me gjalpi nga ujë. Jo, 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 jo! Jo, largo! Largo se sot s'ke bërë asë gjë. Ajde, ajde, bujrum. Largo! Shefi, mos i jep t'ja si gjë, okej? Ndihet pa fund era e salcës e barbecues në gjithë hapsiren universale të INTV. Nga dera jashme deri këtu në studio, oh, kështu që të gjithë po thonë, a, qëfar fati ka? Ermali dhe Sara! Ermali dhe Ermali! Po pse më vjen ke vetëm shefi kur të vishte degustimin këtë dikën tu? Pse pse do të bëjmë bam bam direkt? Po të marrë të hajnë me dorë, çdo. Në fakt dua të tikën e voskër që ti ke qejf gjithmonë të sfida. Jo, nuk bëm punë, do marrim kët. Kjo është arma ime më e mirë. Tika çop, e kam shumë qejf. E kam merakun kur të tregojmë atje te degustimi që mishi është në formën e durt, largohemi ne. Po lem që të thohet, po fillojmë të bëjmë pjesën e pjatës, nuk është se do. Po që të thotë, është me nevra. Me nevra. Ndërkohë që ne shohim për herë të fundit në ekran recetën regjia, që të marrim shënimet teksa mishi që të thotë edhe shefi bën pjesën estetike të pjatës me rakun e ti përfundimtar. Jep Ermal. Pa e la që gici kemi, Sara. Po, në Saç Barbecue dhe
Mjalt, për 2 persona ju duhen 400 gram pajdashe, 100 ml salcë barbecue. Patjetër, Sara, 10 gram mjalt do të sjellun nga i mjalti borshit. Kemi një avokado, një limon dhe kosto është 700 lek. 700 lek të reja ose për ata që flasin me të vjetrat, se i themi të dyja versionet, ne është 7000 lek të vjetra. Mirë, kjo ishte receta dhe vazhdon të jetë në ekran. Ju e gjeni pastaj në kanalin ton zyrtar në YouTube, ku është shumë e thjesht, bëni subscribe, abononi në kanal, pastaj guzhina gjithmonë është përkëdhelur edhe në Instagram. Ka 1 milion video e materiale që i edhe në Instagramin tonë për shkak të programacionit të gjeshu, por sigurisht ka gjithmonë edhe një hapësirë për trokit me shije. Sigurisht tani, i jepi brendën në shkoa jo të në shpjego pak se çfarë ke përfundimin e pjatës. Hedhim avokadon si fillim problem. Sa mirë që një pjatë ka pak dhe është ajo që gjysma t'i ngri Sara live. Që të kuptohemi. Gjysma po dy ishin me. Po dy po bën totalen. Gjysma të bjet ishin me numër 2 të tjera aty tani. Po qen që ai është i drejtë. Në këtë kohë situata është e vështira politike, ekonomike, ky është i drejtë. Është fiks për kryetar KQZ-je. Po jo, po jo, po jo, po jo. Jo, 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 jo. Jo, në rregull, në rregull, i numëron ai. Po çfarë bëti? Avokado ti numëron ta. Çdo gjë, çdo gjë në Shqipëri që ka lidhje me politikën baraz me lek, kështu që jemi në rregull. Po, po, çfarë mesazhe jep në ekran? Ku ka përgjegjësi aty? Ke, ke. Spurro njeriu, do të shkon për zero. Mos e merrni seriozisht, po bësh aka shefi, jo këto mesazhe në ekran, më ky vend do bëhet. Ky vend do kombëtarët. Ky vend do bëhet. I tha, inshallah m'gjeni ve. Ja fillon prapë. Jam fukara, vini dorën zemër. Ma peshojmë shumë të tavolina. Çfarë po bëjmë tani? Kemi shtuar avokadon edhe. Pjatën. Okej. E bugur jo. Okej. Direkt e kryetar KQZ-je. Ishtë zakonisht shumë bon. Okej, hedhim pjesën e turshis. Në basi kemi edhur pak piper sipër. E kemi ndorë vetë. 2-3 pomodorini edhe mund t'ja shtoni. Së është problem, sa për të thyrë edhe ngjyrën. Nuk e kuptoj pse po më del ky lotim i syve jashtë kontrollit dhe ndonjëherë okay, nëse më kapni kështu nuk e di se çfarë është, ndoshta është alergji. Dhe mos harroni në 069 92 92 646 do të bashkohemi vetëm pas 2-3 minutash, ora është drejt përfundimit, drejt 12-s, momenti final kur ka një gong për pjatën e shefit, na vë këy në presionet e trokit me shije, lugë dhe pirunj. Edhe këtu bëhet nami sekonda. E, tavolina 25 po pret. Sot jam mirë. Tavolina 25, janë franceza ta, nuk presi shumë. A mund t'jen Gjerman me këtë pjatën? A man, mos fillon me atë teorinë që Gjermanët nuk gatuajnë në vërë citërë, si a man. Jo, nuk e themi më atë teorinë, a man. Po, me që se është mish, i t'ju them. Jo, kjo është më shumë pjatë amerikane. Gjeta. Janë amerikanë atërë. A mësë atë amerikanës dinë që t'gatuajnë. Po, në fakt, nuk është se dinë shumë. Zakonisht, në vëndet ku janë, ku ka mirëqenje është lartë, zdinë. A fillojmë nxjerrim ndonjë teori për ta amerikanë? Po, e nxjerrim, s'është problem. Tani në pjesën e dekorit kemi avokado, kastravecë turshi, kastravecë turshi dhe domate, tha ajo në neja, që janë ato pomodorini, tha domate. Se se afrove pjatën, mësa u mundove. Në qëfar kanë kaluar brinjët, salcë barbecue dhe... Salcë barbecue, mjaltë, limon. Sot, kripi, per, gjallë, pudër. Unë e kisha shumë seriozisht për thikën e voçkër, që kur të bëjmë një coptim për Instagram, shumë seriozisht ta kemi pranë, duke qënë se dje më the Ermal thika që kam këtu në pranë. Kjo që kemi këtu? Po, është të kësi për si gjithmonë. Po, zot, ajo është pjata ime atyre. Jo, jo, pjata jote është ajo me pak avokado. Jo, jo, pjata ime është ajo. Okej, okay, kjo është peta ime, hidhe të mund të themi që kjo është pamja fantastike ajo që po shikonin tani në ekran. Shqiptarët atë që mbeti do i kishin ngrënë me tul buke, edhe unë do ta kisha ngrënë me tul buke atë që mbeti atë që pjatë. Tempin e hudrës që ekipit gatuar. Sa shkëlqim i jep salca, sa bukur duket në ekran. Bravo. Për pak thash atë emrin sinonim që i them regjisorit ton. Bravo regjia. Bravo regjia. Bravo regjia, kjo është regjia. Bravo. Hajde. Ua, me atë të madhen fare po. Të madhen, jepi. Sjellim dy versionet. Okej, okay, atë po ta lë ty në dorë që përveç komentit edhe estetikës që e shohim tani, e eliminojmë pak pikën, pastaj do të bëjmë edhe ta bëj si në përfilma. Po. Po. Mbaj. Jemi këtu, pjata 1. Të dyja pjatat, si më thon, janë sjell pak a shumë edhe në formë, thjesht dekori ka të bëjë. Avokado, thjesht limon, vaj ulliri, kripë, piper, mos i shtoni shumë hallë vetes, pak turshi, pomodorinë dhe shumë mirë për këtë pjatë. Pra, e rëndësishme është për salcën që kemi bërë miksimin mes mjaltit dhe salcës barbecue. Sepse kjo është ëmbël që do të di pak më fort. Okej. Turshia ndihmon kët. Nëse do ta ndash? Po. Tani do ta bësh një
Merak për mishin në formën e duhur, është i mbjekur, është i skuqur. Mishin duhet lënë që të qetësohet, siç kam thënë gjithmonë. Po. Oh, sa i mirë. Sa ku e kemi? Faleminderit, ja e tregojmë këtë, mjafton besoj Brenton. Super, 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 super. Është dhe pjesa tjetër ja po e nxjerrim edhe kët. Fiton nga të dyja, mos u mërzitni, prisni. Duke qenë që është pajdha që ka dhe pjesën e kostos, kështu që ja ku është dhe pjesa tjetër e mishit, është e lëngshme brenda, pavarësisht që jashtë është krokante. Kjo është, është një pjesë thojza teknike që pra, duhet të jetë. Pra, më pak pionin, është e lëngshme enkas nga Brentoni, kështu që mos keni asnjë merak është bër apo jo, ja ta shojmë pak gjojsin. Jepi. Hajde ja, Mali, Mali verdiktin. Provo, duhet ta provosh se s'bota shë. Po ta kishe prerë tamam. Po hama se çikësh. Po prihet tamam. Ja, ja. Po këto thikat janë për pjesën tjetër të. Ha, ha, ha. Kjo është. Besoj se ka provuar ai. Ja. Hëna e verdiktin, jo mbaro pjatën. Kemi edhe një minutë në transmetim. Ishte një lloj verdikti kjo. Shumë e thjeshtë, shumë e shpejtë. Kanë çere kore. Po, po. Dietë njëri, limoni shumë. Sidomos kur e shoqërojmë dhe me avokadon të dorshin, një dhe në shije, mos thajmë edhe mishën sepse aty bëhet. Avokadot me që i kam. Qef, e provoj, provoj që i ka qef nusja e shtëpis, do t'ja lë nusës së shtëpis. Regjia ikim ne se nuk e kontrollojmë veten. Rikthehemi pas pak, ne vazhdojmë bisedën tonë për fjalën e ditës. Faleminderit. Ma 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 po çake bëm. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Where is the music? Bëre mirë, bëre mirë, bëre mirë. E hoqën keqën. Mbetemi prapë tek mishi, por çfarë do të ndodhi tani? Tani ju kam sjell edhe juve pjesën e brimve. Okej. Okay. Bravo, oh, Sara. Okay. Për kohë. Thjesht mundoni të bëni diçka të mirë, më pas se si bëron pjatën, e keni salcën, keni avokadon. Sara do të nxitoj pak, po ndodhemi. Po nxitova se nuk e lam me skuqë të 50% që pastaj... Po... Nga unë që fillim, me këse mi e... Po... Harrova... A, s'ka gjo... Oke, flasëm të mamë që të marrin vesh që apo ndonë? Mos e këthe... Oke... Mos e këthe, le skuqët mirë nga kraj që mos të di gjithë pjesa e kremit... Oke... Atër kemi brinjët një... Po, kemi salsën barbecue se kemi përpunu... Oke... Me mjalt edhe me pak limon... Oke... Creepy pepper... Oke... Kemi farat... Dy lloj farash... Kemi disa feta turshi... Avokadon... Kështu që do të nisim me brinjët. Pastaj çfarë ndon? Jo, nis direkt me brinjët. Okej. Nis me brinjët që të bëni pjesën e përpunimit të pjatës. Okej. Mund bëni diçka, për shembull. Çfarë? Mund të skuqni brinjët dhe të kaloni avokadon tigan me pak fare nga pjesa salcës. Jo, nuk do ta bëj atë, sepse pëlqeu shumë avokado, kështu siç ishte. Nuk është e thënë që të bëhet po identike si ajo. Mund përdorni kapakun e tiganëve për të rritur nxehtësi sa më shpejt. Sigurisht. Kjo më pëlqen mua për shkak të rritur nxehtësisë, sa më shpejt se unë jam njerëz që s'kam durim. Mund të marrësh avokadon, ta presësh sa më i imët, ta shtypësh me piru, ndërkohë që mishi bëhet dhe mund ta përdorësh si krem ta lyesh sipër. Okej. Prandaj them na thuaj ti ç'do të bëjmë tani që na ndash në detyrë. Është fantazi që është e imja, nuk është. Po pra, po fantazinë tënde e vëmë ne në punë. Prandaj. Okej. Po do të shkojmë edhe ju dhe njerëzën në shtëpi që mund bëni gjëra të ndryshme. Të dalë me sa e mori. E merrni avokadon, e prini në kubik, i erë se është fort, e sjell piruni, po do të prerë para në kubik, nuk bën pun piruni tash. Okej. Po shoj, ja provoj. Ta provoj një herë se si bëhet. Pra në pjesa më të vogla. Po. Që ta kemi më të lehtë në tigan. Pse te pjata më? Po s'ka gjë. Po ke ta lirën më. E di, po doja ta ruaj. Po do gërmish pjatën. Ti gjithmonë e pret në pjatë. Mirë, ja, se e heqëm. Ja dola, ja dola, ja dola. Ja dola. Ja dola se shtova pak vaj ulliri, prandaj. Okej, okay, në rregull. Siç thash, avokadon po ta prini në kubik të vegjël. Shtoni pak vaj ulliri, filloni shtypeni, edhe mund ta përdorni si krem të pjesa e pjatës. Kemi pasur raste me avokado më kokfort, ë, sot që ka për mashalla. Jo, është i butë, është i butë. Ja, faleminderit, faleminderit. Që kanë për mashalla. Mbaj mend në një emision kush e ka humbur, ne kemi vuajtur sidomos Brentoni pafund. Një herë më ndodhi. Po pra, po nuk vinte nga që ishte o zot o zot. Ishte një avokado shumë kokfort. Unë në fakt e marinova pak fare mishin para se ta hidhja me kripë dhe piper, shumë pak, se ka edhe salca vetë. Nëse mishin do të marinuar, që të vi në formë vetë. Vaj e ndimon shumë, shefja. Shkiru.
Okej, okay, Ermali me ndërën, po me që kanë thënë. Jo, me që kanë thënë bëni çfarë doni, po bëni çfarë duan. Çfarë do ishte fita pa timër, zotri, çfarë do ishte? Shiko, me që jam njëri i mirë, kështu siç e ketë pjata, vetë gjitha bashkë. Do t'i shtypim tani? Vetë gjitha bashkë. Okej. Ç'do bëj? Hajde. Se kështu marrën nesër. Okej. Afroj. Dhe ja ku kemi një pure avokadosh. Jemi më praktik se kaj se kam bune e një dëntime, azat. Që më bubi njëri? Po, ta bëjmë ose i them 10 minuta para, që bëjmë? A më shumë e thjeshtë është sot. Po ja, Sara e bune. Po, mimo Sara e ka bërë, unë se kam bërë. Ja. Unë e bëj se e bëjë në për tosë, dhe këtu, merë kuptim, protagonizmi shefit, sa i është shefit. Ne jemi në zënësin. Qa dhe ishte sfida, mërë? Falimderit, falimderit, falimderit. Sa një teknishti, shtojmë diçka, po kujdesemi për anët, për pjesët. Këtë thelpi të hudrës, mund t'i edhësh. Okej. Po, në asim do një thelpi hudrë, shefi. Po veç për hudrë nuk vujmë, në kesh hudrë sa kemi në këtu, mos me në morë në sysh, ja ku e këtë. Okej. Gjellën duke i ysht, pjatave, hudrë. Tani, ku shtohet salca në thonjë za avokados të ne bëm? Jo, salci si që këtë freskët, mos e sot. Direkt? Nuk shtohet në tigana, jo. Se do digjet pasaj. A mund të shtojmë pak vaj apo uj? Ja, po dhe jarë. Ndërkohë që ju kujtojmë në 069-92-92-646, do të argëtojmë, jemi duke fluturuar edhe me kohë. Ka përmaj. Faleminderit, Sara. Ta hodha drejtën e tiganë. Thank you. Okej. Okay. Do bëj forma vezakën e pa tjetër. Unë po e vendosë prapë kapakun e tiganit. Duket e thjesht, por duhet me rakosimi sa mishi të vinë në formën e dur. Kemi salcën me avokado që unë dhe Sara e përgatitëm. Kemi edhe salcën e barbekyus që Sara e shtonë e pasere në bimish. Duhet ta bëjmë që tani, apo? Jo, në fakt tani, po është bëjse se duhet 50% i bërë mishi. Me bëra gabim pak më parë, po përpishëm të ndrejsh tani. Okej, për jam një ndihmë Ermalit, për që e fundit. Fantastike si edhe hudra jep atë aromën në tikan. Okej, salcën mund të vendosim si mund të vendojmë e përmë për mirë. Zgjodha këtë lej forme. Pra, ja ku shefi po jep edhe formën e dur avokados, okay. Të mundoj. Po më mundon, sepse nuk është prerë dhe ishë mirë. Barova me salcë nërmalë, kështu që merë dhe ti bësh... Nuk bët. Ta bësh mishin si, përse nuk bët në fund. Nuk bët. Nuk bët, po më anëzirë shpirtin nërmali, nuk bët. Ska gjë, kemi vendosur të parën, vetëm më ndimo pak me pjatën që bëm salcën, e vendosim pak të lavamanin që t'jemi më t'li për kamerat. A mund t'kemi për një spatull, shefi? Pa tjetër. Sa kremoze, po përpishëm t'a bëjt të salcën, nuk e disi si do t'a bëjt. Unë po ndihem pak gjelos tani se shefi do t'provoj nga të dy në një pjatë fantastike, falimderit. Zdo ishte kështë kështë të thetë pak kujnë në tigan, në ndimo shumë që t'japi një pjesë fort. Qëfar ty mi ke bërë ta një më e malë? Ah! Ja! Ja! Tune t'i ganim, tune t'i ganim, bravo! Edhe regjizori me pamjen për së largu gjithmonë asjedh një panoram tjetër. Gjallë! Super gjallë jemi! Do, mos do këtë prit, prit, prit. Mos do këtë. Qëfar është ajo? Falemderit shumë. Ja, mos e dove, me që më ndimoj mua në formën e parë, po përpishemi të jemi edhe ferë me Sarën. Ta që s'ti ta bëjnë. Prit, prit. Qa e është këndoni të jemi? Ja, se do të ndimoj për e tonë. Dhe mërës mos e lësë i e shpinë. Qa e është ajo, që stukim. Të bëjmë diska. Të një stukim i shkuar kesh, unë me imaginatë të time, doja ta rëtullur e pjatën, ta bëja rreth. E rëgullur. Por nuk na doli ashtu. Pak uj këtu shefi. O, qa shije tani. Ja, 2 sekonda, mos e luj, marrë një lesk. Nuk e luj, jo. Fërcëllit. E se duash ti nuk e lujt. Sa dirë e shu. Gjalpi. Dhe, bëjmë një, për ato që nuk e din, si e shkallojnë të gishti, pak, nga fërcëllita dhe... Tani ato që po të shojnë në plan që jetë e Sara, jetë duke i dhëmë salcës një vizualitet në pjatër. Si e shpëndimë pak Sara me pjesën e salcës. Edhe me pjesën e pjatës. E, staj në atë mërdin duke se vizualisht duke marru në sot. Kam përshypjen që u kujdesë më shumë për mishin, kështu që mund të më marrësh në shije, kështu që
Është shumë interesante si salsa barbecue mban gjithë erzat dhe në pjat krijon një kështu kolorit ngjyrash dhe jo vetëm. Sa? Më shumë bëhet. Por, faleminderit. Falat e Susamit. Jemi gati? Jemi, besoj. Të marrët e shpatën timon? Mendimin tënde, besoj që jemi sot, ka qenë nga pjatat e vështira. Okej. Edhe unë që pa mirakos isha aq shumë, mendova se isha në plan. Brindja një pjesë shumë e shishme e mishit, kështu që sugjeroj që ti merrni më shpesh. Sigur dhe në tavë që bënin shtëpi patate me mish në furr, mund t'i përdorni brinjët, janë shumë shishme. Ka ca kocka, po t'ysh leziti. Ke thik? Kam. Do të preferuarën tënde, apo? Jo, jo, jo. O, zot, ky lëngu pastaj. Shkencë vete. Jemi gati, nuk besoj se do të kemi diferenca shumë edhe në pamje, sepse më duket se sole e mirë. Do të tani? Jo, që s'kujdesi për ne kuzhinjerë njërin shtëpi. Okej. Vizualisht e dim, mos s'ka nevoj, mo ta thuash. Përpiqemi pak, ja le të vim, jemi këtu në të dyja format, kjo është pjata ime. Okej, okay, mali, vim diska më delikate. Pjata ime është kjo të pasaj. Edhe mua, nuk më duket aq keq sa që po e bën Sara, po. Ti është, ediku pse e bërë, se Ermali ka bërë këtë gjën këtu. Po. Po mos e kështë bërë këtë, dhe ishe shumë më mirë se se Sara. Por, kjo me erzate? Mund ta kishe bërë diçka, më me se pa ta bërë një shtris. A, po. Një, vetëm një, të drejt, të pastër, të bukur, jo. Po prap, jemi mirë. Okej, okay, jo, shumë mirë. Provej mishin. Se jemi është pak me në zetë, se ta risa e në zorë. Voila. Marë pjesin, në zorës. Më të letë edhe të mos ngarkohemi shumë në ekran. Po, mizit po pjesë tani. Pra pjata e sotme kishte emrin tek brinjët, kemi salcën avokados jo merakos vetë shefi, tani duhet ja japa tributet, të bëftë mirë, gjak e gjak, pa dhjan fare. Tek Sara kujdese nga që ka shtuar edhe salcën. Ka munges kripe, dihet në një sezon televiziv. Nuk, nuk është lajmë që unë e shumë pa krip. Nuk është lajmë. Si nuk zure mënë more Ermal. Në mundohem të prej, pa bërë shumë. Po, pa bërë shumë për mujë. Bravo. Ok, ishe më komode kjo. Do ketë shumë krip edhe do ma marri Sara për krip prap. Të ngordha, të ngordha. O zot, me vërtet! Ja! Shumë pak diferencë, si është puna? Jo, ka diçka. Kripa, për ato që ndoshta mund thonë hama se krip është. Kripa ndihmon produktin, ushqimin, ta nxjerrë më mirë shijen e vet. Po, po, jo se mban, jo se ndihet shije kripe. Thjesht kripa për shkakun është mishi. I hed krip, i vjen më shije më të fortë mishi, jo se ndihet kripa. Mhm. Sa po bëra pizza. Po sa po bërë pizza, sa po hoqë andej bëre këtej akoma më pizza. Sorry. Ishte jo, të dy shumë mirë ishin, thjesht nuk është se pse di si mund ta lej. Hajde, moment i vështirë. Të dy barazim atëherë. Barazim, nuk e di çfarë them. Jo, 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 jo. Nuk ka. Si autor duhet një fitues. Po ti më është më keq. Si autor do i fitues, pa Sara. Sara është fituese. Bravo Sara.